Shikues të radhë televizionit Syri Blu, përshëndetje ku do qeni. Në emision të radhës kemi një personalitet jashtëzakonisht i cili sot është tek ne këtu në studio, Lah Brahimaj. Zoti Brahimaj, përshëndetje, mirë se na vini këtu në studio të Syri Blu. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, nikosisht frytëzoj rastin ty të përgëzoj për këtë punë që ju ke hapni dritore më rgatë shqiptare, që të tjenë në lidhje edhe me Kosovën, po nikosisht edhe Kosova të jetë me lidhur me diasporën. Faleminderit, respekt dhe ndina si në shpinë time. Çka është Alianca për Ardhmërinë e Kosovës duke zhvilluar këtu në Zvicër aktivitetet e veta dhe sa jeni të pritur këtu nga Mërgata? Alianca ka fillu një shtrirë në Zvicër dhe një reorganizim, dje kishte në kantonin e Bernit një aktivitet ose kuvendi zgjedhor për në ndegjen e Bernit, ku isha musafir dhe sot po ashtu ishte një kuvend zgjedhor në ndegjen e Argaut, ku edhe aty mora pjesë, kishte një pjesëmarrje shumë të mirë, realisht jam dash shumë i kënaqur, por Alianca nuk ka në prioritet vetëm si njerëz të Aleancës, por me gjithë diasporën janë në kontakte të vazhdueshme edhe lideri Haradinaj, edhe departamenti që pranë Aleancës është për diasporën, për Mërgatën. Zoti Haradinaj ka edhe një këshilltar për diasporën dhe po mundohem që në të ardhmen Aleanca t'i ketë në listat zgjedhore edhe për pasues të diasporës, që zoni diasporës të ngritet aty ku ka vendin në parlamentin e Kosovës. Ju keni përfaqësues edhe të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës këtu në Zvicër. Është mentor Mushkolaj. Për Aleancën është privilegj me pas një kryetar të degës për Zvicrën, zotrin mentor Mushkolaj, një emën i respektuar edhe në Kosovë, në diaspore. Na kishim fatin të njohim edhe në ditë më të vështira mentorin gjatë luftës në Kosovë, luftën e Lavdishtit me ushtrisë lirëntare, i cili ishte ushtar, prej ushtarëve të mirë dhe i plagosën luftën e fundit dhe gëzonin respekt edhe në Aleancën e Kosovë, por nikosisht edhe në diasporë. Sa jeni ju të kënaqur me këto iniciativa dhe zhvillimet ku është duke i zhvillue Alianca e Ardhmërisë e Kosovës këtu në Zvicër? Aleanca prej formimit ka lënë një hapësinë të veçantë diasporës dhe ka pas shtrimin e të gjitha shtetet e përëndimit, kem pas edhe në Zvicër, por me zgjedhjen e zotit mentor Mushkolaj në krye të Aleancës për degën e Zvicër, i ka dhënë një gjak të ri, një frym të re apo një dinamik të shtuar dhe realisht jemi të kënaqur me zhvillimet që po shkojnë. Sa na flitni diçka si ishte dhe çka në fakt u zhvilluan në takim në kryeqytetin e Zvicrës? Aty është paraport madh kuvendi zgjedhor të zgjedhin strukturat në ndegës për kantonin e Bernit. Unë bajt kuvendi zgjedhor ku ishte një numër realisht shumë i kënaqshëm në pjesëmarrje, ku bajt kuvendi dhe u zgjedhë kryesia e në ndegës për kantonin e Bernit dhe kryesia zgjodhi dhe kryetarin të cilët i dëshiroj sukseset për të tjeshme. Njëtë ndodhi edhe sot në kantonin e Argaut, ku pjesëmarrja ishte vërtet shumë e kënaqshme. Këto në Kosovë, kësi aktivitet është ndodhë që partit mos t'i kenë në Kosovë, mërënda për mërënda Kosovës e lemon në diasporë. Si ju pritën këtu Mërgatë për këto iniciativa, ku është duke i zhvillu Alianca për Ardhmërinë e Kosovës? Ju edhe i vetë jetoni këtu në diasporë dhe mali i diasporës për vendin është të jetë i madhe. Kosova që 7 vite që është shpallë shtetë, ka ambasadën në Zvicër, ka ministrin për diasporën dhe realisht mos trajtimi i temave, i halëv të mërgjimtarve, ka bo që mërgjimtarë të orientuar kryesisht në vizionën në Zotit Ramush Haradinaj dhe të Aleancës dhe në të dy kuvendet të zgjedhore numre ishte shumë i madhë dhe mas kuvendet kemë qëndru dhe me nga një orë dy bashkëbisedim dhe kryesisht halët e mërgjimtarve dhe realisht jo shumë për halët e tyre sa ishin të përkupu me gjendin në Kosovë, me temat që pëndodhin në vazhdimësi prej para 8 muajve do të të demarkacioni me molin e zi dhe bashkësia komuna o apo zajedita që unë në shkru në vitin e karu. Ma shumë ishin të përkupu me këto halë se sa me halët e tyre personale.
Ku është ardhmëria e Kosovës me këto marrëveshje të cilat janë arritur rreth demarkacionit, është kundër? Dihet botërisht ditën e parë, do të thotë zoti Ramush Haradinaj, në ku kanë kërkuar një raport prej kryetarit të këtij komisioni, zotit Murat Meha, dhe deri sot i ka prej një ti kundërshtimi, që do të thotë është një marrëveshje me Molin e Zi shumë e dëshme, falen rreth 10,000 hektarë. Fillimisht kur ka thonë zoti Haradinaj, shumë njerëz kanë qenë skeptik se mos ndoshta zoti Haradinaj e ka të gabuar vlerësimin, pastaj kanë filluar vlerësimet pikërisht edhe për njerëzve që janë në pushtet, e ki profesor të nderuar me deputet parlamentin zoti Bulliçi, i cili është ekspert, e thotë i partisë zotit Isa Mustafa që Kosova po humb rreth 10,000 hektar, pikërisht ato që tha zoti Haradinaj. Pastaj fillon edhe disa deputet PDK-s, zoti Nejta Soni e për tjerë, po këto marrëveshje në fillim duhej të ratifikoheshin në parlament, dhe qeveria kishte votat e mjaftueshme për ta ratifiku këtë marrëveshje, duke llogaritë se kanë edhe rreth 20 votat minoritetet dhe ato e japin, kishin votat mjaftueshme. Dhe e vetëmja pengesë për mësë më ratifiku ishte gazi, nuk ishte që ne zgjedhëm gazin si diçka të mirë, po domi që për krijuaj Kosovës me këto dy marrëveshje, në domi me gazin ishte më i vogël. Dhe ke marrë në një situatë, ku sot e thot edhe në kryetari parlamentit, zoti Xhavit Haliti, e thot edhe Arben Gashi, deputeti LDK-s, se nuk janë votat për të votu demarkacionin. Do të thot se doli pikërisht ajo që tha zoti Haradinaj që ditën e parë. Ne kemi edhe disa frima tjera, të cilët janë kundër demarkacionit, po edhe njëherit kundër zajednicëve apo komunëve të reja të krijohen Kosovë? Po, zajednica, si që po e quajnë, është një bashti komuna, e cila në u kundërshtu prej tri partive opozitare, nuk e lëmë u ratifiku në parlament, dhe me iniciativën e grupit parlamentar të opozitës e bashkuar atëherë, e dërgum në gjykatën kushtetuese, dhe gjykata kushtetuese e kthej që kjo marrëveshje është në kundërshtim me Kushtetutën e Kosovës në 23 pika. Zoti Lah Ibrahimaj, në thuni, ju lutem, si qëndron programi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për mërgjimtarët këtu në Zvicër? Çka shef ka diçka enkas në krahasim me partitë tjera? Çka shifni ju aty mbrenda? Po, para zgjedhjeve të vitit 2005, kur zoti Haradinaj në atë kohë ishte në kryeministër, ka pa fillu iniciativa që të hapet një ministri, ministria të diasporës, dhe ka qenë orientim i programit të zotit Haradinaj. Dhe si rjedhoj, e asojna ka dalë ministria të diasporës që është sot, dhe e cila nuk është të kryj punën në vetë që është mësë mirë. Aleanca e vazhdojnë me pos një departament për diasporën, e cila është në kontakt të vazhdushëm me strukturat e Aleancës në përëndim, po edhe me njerës të cilët nuk i takojnë Aleancës, po jenë ekspert në lëmitë ndryshme, dhe vizitat e shpeshta që janë njënë vazhdojnë atyre që të ndedhi me informata dhe si qka duhet me shtinë e programin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për diasporën që në ditët kur ndodhin zgjedhjet me pas një program të qartë, çka më prezantu diasporës dhe çka do të bën Aleanca për diasporën. Lah Ibrahimaj, ju vini nga fshati Jablanic, komuna e Gjakovës. Çka do thot fshati Jablanic në kohën e luftës 97-98 dhe deri në përfundim? Unë më më thonë se çka do thot fshati Jablanic, unë kisha mujtë më thonë pak më ndryshe. Nuk di si do të dukej UÇK-ja po fshatin Jablanic. UÇK-ja ka, grupet armatosura kanë fillu edhe para UÇK-s, ka pas grupet armatosura që nuk i kanë taku një organizimit mirë fillë të ushtarak, po si patriot, ose si njerë që nuk e kanë duru regjimin serb, kanë fillu si grupet armatosura dhe në vitin 93 ka fillu edhe reorganizimi, bashkimi këtyne cedula, këtyne grupe, me të cilat edhe u formu UÇK-ja. Edhe një Jablanicë kështë një grup të armatosur në vitin 93, që nuk i takon të organizimit të UÇK-s, po vetëm se njerës patriot
fillimisht me datën 9 mars të vitit 93, Sadri Zeneli tash dëshmorë, bën një rezistent papor në të kohë dhe arrinë që mi zbrojë forcat serbe, dhe prej atëherë, në mediat atëherëshme buni buj dhe përmes Ramush Haradinit, që i cili jeton të jashtë, ram kontakt dhe prej aty ai grup ka lënë organizimin në UÇK-s, dhe prej datës 9 mars të vitit 93, deri në përfundimin e luftës, fshati Jablanicë ka qenë qendra kryesore e rezistencës së UÇK-s dhe ka qenë bazat kryesore të UÇK-s. Në atë kohë ishte prekazi në prekaz që udhëhiqej nga komandanti legjendar Adem Jashari dhe ishte Jablanica, që qendra të pashkëlqshme prej forcave serbe. Çka ishte shtëpia juaj në Jablanicë? Fillimisht ne si familje ekonomikisht qëndronim shumë mirë. Kishim një kullë të cilën e ruaj me fanatizëm, është mëse 120-130 vjetë e vjetër, e ruaj me fanatizëm, ishte një nërë ndër piktakimet, organizimet e gjitha njësive në barë teritorin e Kosovës, dhe të si urlidhëse e Drenicës, e Lapit, e Pashtrikut, e Dugazhirit, koordinoheshim, takoheshim. Si e mbrinët ju këtë gradë, General Zot Ibrahimaj? Në jetën time, po thuj se kur nuk jëmë prezentu dikund që kom qenë një komandant apo një general, unë kom qenë një ushtari Kosovës dhe vërtet në ina krenar që kom ujtë me bo diqka për Kosovën. Kom qenë ushtari Kosovës në ato ko, në ato rëthona me purë të sëtë me ndoj që jëmë ushtari mirë i Kosovës me laps, me dije me ato që mujë me kontribu për vendin tim. Si që ndronë për momentin alianca në Kosovë? Në shpallin e zjedhër të para koshme të Republikës e Kosovës, alianca boni një listë për deputet në parlamentin e Kosovës. Dega Gjakovës në atë kohë me propozoj që t'ja me donë një listë për deputet dhe pata fatin ose duke logaritë edhe punën në ndershme për vitet të tëra që t'ja me donë në mesin e deputetet të aliancës i zjedhër dhe tani jem deputet në parlamentin e Kosovës ku mendoj edhe unë si individ, por edhe alianca po bojnë punën matë mirën, të mëshme për, në rrethona që po jetojmë, punën matë mirën, matë ndershme për Kosovën. Si që ndronë alianca për ardhëmërinë e Kosovës tani në Kosovë, kur dhjetë se janë formuar dhe disa parti tjera? Falë punës, palashme të Zotit Haradinaj, po edhe gjithë kryesis, kemë një shtrimje në tërë teritorin e Kosovës, jem strukturu mirë dhe mendoj edhe me tashtit koalicionin me Nismen për Kosovën, po mendojmë që në zjetë të ashme do të befasohen elektorati jonë për mirë. Do të jeni me një koalicion me Nismen? Po, kemë bo një koalicion para zgjedhorë po ashtu, një marveshje me Nismen dhe po punohet në drejtim që të zgjerohet. Qëfar porosie do të jepni mërgjimtarve këtu në Zvicër që të jenë sa më afër aliancës? Një vlerësim i drejtë. Po hinë histori të gjatë, po fillojë për dikun prej vitit 89-90, mërgata kanë qenë shumë vujtur, umëtor krahu, biznise që veprojnë në mërgatë, nuk e kanë kursi kur një lekë për të ndihmu Kosovën. Fillimisht ishte fondi 3% që të natë kohë, të gjitha ta njerës kanë lonë kesh familjet të tyre për të ndihmu idealin Kosovën. Me fillimin e luftës UÇK-s, fondi Vendlindja Threat, prapë ta njerëz nuk e kursyn paren e dhanë për Kosovën. Mobilizimi përgjithshëm, për shtabit përgjithshëm në vitin 99, po thuj se gjithdo njerë që kesh kontribu me lek, e që edhe nga një djallë në Kosovë, me pushk për t'i dalë zëtë Kosovës. Mesin e tyre ka pasë edhe të vrarë, që ndëshmorë, mesin e tyre ka edhe invalidë, që në plagot në luftë, kemë edhe, s'kora tha, ma heret me në tërmushkonën. Kosova, diasporës i ka bërqë. Më shpallin e pavarësis, Kosova, o dashtë t'i trajtoj këta njëz pak më mirë. Aleonca i thotë këtyre, ajdi bohi pjesë të Kosovës. Sukur në biznes që investojmë dy investus, ta jenë pjesë e Kosovës, do të punojmë së bashku dhe do të jenë pjesë e Kosovës. Sa është e realt kjo që mërgatës prapë ti meren të holën kufi aty? Ashtë shumë e pandershme,
një qytetar i Republikës së Serbisë, në ndërden Kosovë dhe nuk pagun asë një pages shtes, në një pages të veçantë. Qytetarët e Kosovës, në shtetas të Kosovës, që paguin sigurimin e makines në një shtetë evropian, që e një krejtë Evropa dhe shteti bazë, mos më janë joftë sigurimin e me shtime bo një pages të veçantë, kjo është me katë. Mendoni e ju se duhet të formulohet një program për mërgatën Enkës, ku në hyrjet Kosovës dhe të trajtoni ndryshe. Njerëzit që kanë vepru në diaspor kanë notu me vitet e tëra edhe para luftës me makina edhe gjatë luftës dhe kanë qenë gjdo herë të kesh trajtuar në kufi. Dhe gjdo njerë i kanë mëndu që me përfundimin e luftës në Kosovë, jo që ata të pritën si herojnë në Kosovë, po të keni trajtim të ndërshëm, një trajtim adekuat të jënë i poshnim. Para mendovja në një Kosovarë, 1.000 sa kilometra, 27 e torë me thmin, dhe ta më ngëzohet që pohin Kosovë, duhet me pritë dhe 3-4 orë me boni pages, 20 euro ose 80 euro për sigurim. Tani, kur jemi në kampionatin evropian në futbol, kemi një ekip, apo dhe dytën për gjysmume, Zvicrën dhe Shqipërinë. Shqipëria humbi nga Zvicra në futbol. Ndjenja keqe që humbi ndeshëm, unë jam tifoz i flakt i Shqipërisë, edhe ishte knasime për tjelë me bashkëdëtarë këtu nga Zvicra ndeshëm, po të ujse luiti Shqipëria me Kosovën ashtu. Ishte dheshme, ishte një gabim ashtu i portierit dhe ajo kushtoj. Dhe të Kosova po, fitoj. Por me gjitha ta edhe kur humë Shqipëria edhe u Shqipërin, edhe kur fiton edhe u Shqipërin. Por nuk e kam i noti me djemë e Kosovës që luim për Zvicrën, edhe është knasi diris djep dhe sot kalojnë në përqytet dhe shrej posteret e djemëve nga Kosova që përfasujnë Zvicrën. Unë edhe i lusë gjithë djemë që shkollohen, jetuin të shkollohen, të ne përfasujnë sa më ndeshëm gjitha nivellet, edhe në kontore, po edhe në parlament të Zvicrës, pse jo, në qeveri, dhe do shta mas 10 vite, 20 vite, su kur lujtë në 5 shqiptarë, pse mas lujtë një majtë për reprezentacionin në Zvicrës. E shef Francën, mbi 90% të reprezentacionit e ka të huaj, edhe Zvicra dhe të bërë me një majtë kosovarë dhe shqiptarë. Dëgjojmë disa kritikat që kanë portalet ndryshme se nuk jonë ato pëse nuk luin për Shqipërinë, po luin për Zvicrën. Ashtë të njësë ndo njëherë mund të flesin edhe prej emocionot momentit, po Shqipëria ka konsolidu një ekip të mirë, ka numër të mjaftueshëm të lojtarëve, edhe unë uroj që ndoshta me garat eliminatore për kampionatin tjetër Zvicra të tungë me një matë shqiptarë. Jemi para përfundimit të emisionit, kishim knatësin, ju kemi këtu në Radio Televizionit Syri Blu, edhe herëve tjere, kur të vjeni këtu, në vizitoni, po dhe t'japim në një intervist për mërgjimtarët, po dhe për gjithë shqiptarët. Unë falëndëroj edhe njëherë për ftesën, njëzve që jetojnë në Zvicër i lusë që të riorganizohen, të grupohen dhe të bashkojnë votën dhe të dërgojnë votën në Kosovë dhe të bohen hisedarë në Kosovë. Në është e dhemshme në qovë se në Kosovë vinë 2.000 vota për Zvicrë për cilin do subjekt. Nuk thamë vetëm për Alonzen për cilin do subjekt, kurse nga Serbia vota vinë 15.000 për Serbë. I takon shtetit Kosovë se të bëjnë një organizim më të mirë për votusit, për njerëzit që dojnë me votu, si me postën elektronike, me postën me letra, apo edhe ardhjet në Kosovë të bërë një organizim më të mirë. E pse këto mos t'ja ubojnë me mërgjimtarëve tonë që asë shumë kanë kontribu për shtetin e Kosovë. Dhe këta i do se të bashkojnë votën dhe kudot që ndodhin zjetë i votojnë njerëz të vetë më të bësushëm. Zoti
Labra imaj, unë ju falemderoj nga zemër për pjesëmarrjen tuaj. Merci. Shikues të radhë televizionit Qiri Blu, ju falemderit për shikueshmërinë. Shumë falemderit, Zoti General. Merci.